Muaji shtator nisi 8 ditë më parë, por puna e policisë kufitare për bllokimin dhe ndëshkimin e mjeteve lundruese nuk ndaloi me gushtin. Për gjatë kësaj jave, policia bllokoi 17 mjete për shkelje të ndryshme. Konkretisht, nga Ksamile në Koman u bllokuan 9 jet ski, 4 skafe, 3 gomone dhe një varkë metalike. Policia e shtetit thot se 10 mjete u bllokuan nga Ksamile në Vlorë, 5 të tjera nga Durrës në Shëngjin dhe një mjet lundrues u bllokuan në Velipoj dhe një varkë metalike me motor ujë për lundrim është bllokuar në Koman. 12 mjete detare u ndëshkonë me masë administrative prej 10.000 lekësh për mungesë dokumentacioni. Ndërkoj, gjopë vendoset e për 5 mjete të tjera dhe cilat u konstatuan nga shërbimet policore që përlundronin brënda perimetrit të sigurisë, shkelje që rezikonte jetën e pushuesve. Drejtues të këture mjeteve janë ndëshkuar se cili me masë administrative prej 100.000 lekë të rinj. Do nësë jemi në muajnë shtator, plajët po frekuentojnë ende nga vënda si dhe të huajt, duke qënë se fluksi i pushuesve vijon të jeti lartë, policia do vazhdoj operacionin sigurie detare për gjatë gjithë vijës breg detare, hapsirave liqenore dhe atyre lumore. Policia kufitare edhe një herë apelon të gjithë përdorues të mjeteve lundruese të zbatojnë me rigorozitet rregullat për përdorimin e mjeteve dhe të jenë të pajisur me mjetet e shpëtimit, si edhe të tregojnë vigjilent gjatë lundrimeve duke respektuar perimetrin e sigurisë.